Vaksina e gripit ka dhënë rezultate pozitive këtë sezon në Tepelen. Sipas autoriteteve shëndetësore, numri i rasteve gripale është më i ulët krahasuar me vitet e kaluara, duke treguar ndikimin e imunizimit në mbrojtjen e qytetarëve. Nga njësia vendore e kujdesit shëndetësor në këtë qytet, bëhet me dije se fushatat e vaksinimit kanë ndihmuar në reduktimin e shtrimeve në spital dhe komplikacioneve të gripit krahasuar me vitin e kaluar. Gjinja e gripit është bumi në këtë moment, kemi shumë raste të reja që janë me gjendje virale, që vazhdojnë me një temperaturë deri në 39, zgjat një javë deri në 10 ditë, me koll të thatë, me dhimbje fyti, dhimbje koke, temperaturë të lartë, por që shikojmë që nga vitet e tjera është më e lehtë sepse është bërë vaksina e gripit, që në fund të tetorit që erdhi. Specialistët rekomandojnë që edhe gjatë muajve të ardhshëm qytetarët të vijojnë të imunizohen për të mbrojtur shëndetin e tyre dhe të familjeve. Dhe grup moshat më të prekura tashti shikoj që janë moshat fëminore, fëmijët e shkollave, mbase atje është edhe prezent të gjithë bashkë dhe marrin nga njëri tjetri. Në Tepelen janë përdorur rreth 3000 doza vaksin, duke arritur një mbulueshmëri prej 90% të popullsisë së synuar.